Atër si pshkoj takimi, sepse në bazë kronikës që e pam, ka disa shqetësime shumë thella në sindikatën e bashkuar të arsimit. Po, pas deklaratave të moshtit dhe vendimit të prerë që shpërndarja librave shkollore këtë vetë nuk do të bëhet si në format me viteve të kaluara që janë shpërndarë në për shkolla, mirë po do të shkoj përmes formës aplikacionit e Kosova dhe të subvencionohen prindrit që t'i blejnë librat për fëmijët e tyre dhe pastaj të kompenzohen. Zbashku ka thirrur ta kemë me kryetarët e niveleve komunale dhe të universiteteve për të diskutuar rreth temës së përgatitjeve për fillimin e vitit të ri shkollor, duke marrë parasysh edhe diskutimin për pajisjen e nxënësve me tekste shkollore për këtë vit. Secili përfaqësues nga qytetet e ndryshme të Kosovës ka paraqitur shqetësimet e tyre, shqetësimet e cilat patjetër shqetësojnë edhe udhëhecinë qendrore të zbashkut. Çfarë janë këto shqetësime konkretisht? Shqetësimet do thotë ka të bëjë me fillimin e mbarë të vitit të ri shkollor, që deni është bërë si praktik vitet e fundit, viti është shtyrë disa herë fillimi i vitit shkollor, mirë po këtë vit nuk ka pasur kërkesa nga sindikalistët që të ketë elemente sindikale, pra duke greva, por ne si zbashk kemi përgatitur që ky vit shkollor të fillojë mbarë. Mirë po institucioni vetëm që është edhe përgjegjës për fillimin ose për pajisjen e nxënësve me libra, si dhe fillimin e mbarë të vitit të ri shkollor, që është Ministria e Arsimit, në momentet e fundit ka paraqitur një ngjecie ose ka shpjeguar një ndarje ndryshe të teksteve shkollore për nxënësit. Kjo ka shqetësuar sindikalistët, pasi që një shumica e simdhënësve janë edhe vetë prinder, mirë po edhe në procesin mësimor dhe të ndikoj negativisht kjo vënies e shpërndore se libra. Vendor, pse jeni skeptik se përket këti procesi? Pra, ku qëndron ai shqetësimi juaj si sindikat në raport me gjithë këtë proces? Pra, apo paraqitet si proces sepse a priori mund të shkoj rrjedha e ti në bazë gjithë afatëve ligjore dhe nëzësit mund të furnizohemi libra? Neve në shqetësëm faktis subvencionimi i blerjes e librave është, ose lajmërimi se do të shkojnë në formë tjetër është bërë me vonesë nga Ministria e Arsimit, pasi që tani vetëm ishtë dosh që tekste shkollore të ishën në përshkolla dhe me datën 1 shtator që është dita e premte, do të fillon të vitë ri shkollor. Në këtë afat kaq të shkurt kohor janë njoftuar prindrit se këtë vit do të sigurojnë vetë librat për nxënësit, mirë po me vonë do të kompenzohen. Ne mendojmë që kjo do të shkaktoj vonesa dhe do të ketë pasojë në fillimin e vitit shkollor ose shtjellimin e plan programeve në siç janë planifikuar në për